të bashkëpunimit mes gjitha forcave politike, është ai, si me thonë, ajo figura mbrenda LDK-s që mundohet që t'i parafroj forcat, por që realisht nuk pres se të kemi ndonjë ndryshim pozitiv të qëndrimeve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, për shkak se menjëherë do të ketë ndryshim. Nuk pres se do të ketë ndryshim pro koalicionit, për shkak se menjëherë i pam disa zëra tashmë që janë konfirmuar si të fuqishëm të LDK-s që shprehin rezerva rreth janë dy tabora aty, pra ka një pozicion të disa figurave të LDK-s që po themi i shohin disa barriera sa i përket bashkëpunimit me vendosjen dhe ka të tjerë që janë të hapur. Se po them, mjafton dy figura ose tre deputet nga radha të Lidhjes Demokratike të Kosovës nëse s'janë dakord dhe nuk mërrin numrat dhe nuk mund të përmbyllin procesin, sepse nuk bëhet fjalë për krimin e Severisë shumë bukur e sëraj edhe gazetora juve, sepse numrat i ka, por edhe të tjeret që hynë në këtë koalicion. A do të bëjnë marrëveshje para se me hynë në koalicion edhe për funksione tjera, apo vetëm për çështjen e presidentit? Kurti e ka paktën deklaratat e fundit që i ka dhënë sot nuk u deklarua për gazetarët, por ka thënë që ne do të bisedojmë ose do të drejtohemi subjekteve politike opozitare për bisedime në momentin që krijohet hapësira për të zgjedhur presidenti i vend ose në momentin që vim tek zgjedhja e presidentit. Pikërisht kjo është problemi sepse kemi dy qëndrime të LDK-s natën e parë të zgjedhjeve që thotë që nuk kemi arsye më me të refuzohet kandidatura, pastaj me ndryshimin edhe të rezultatit zgjedhor, u ndryshon pak edhe fjalët brenda LDK-s dhe realisht Zonja Osmani dule qartë që tha për mu nuk paraqitet pengesë për krimin e institucionit. Por a mrin numrin të deputetëve, unë nuk e di në këtë strukturë mes LDK-s dhe Lëvizjes së Vendosje, sepse ty mjafton një numër i 2-3 deputetëve dhe prap mbetëm në situatën cila ka qenë edhe para prake. A ka gjasa që vendi sërish të shkojnë në zgjedhje, unë më shumë shoh gjasa se vendi të shkojnë në zgjedhje, sepse renditja si që bërën kryetore nuk o tash, Arbëria Nagovci të çështjeve, zgjedhja e parlamentit, zgjedhja e qeverisë, pastaj zgjedhja e presidentit, është po bën dash me qëndrimet edhe të LDK-s edhe të PDK-s që kanë kërkuar një marrëveshje politike para se me hynë në krimin e institucioneve. PDK është deklaruar masë në fushat elektorale, tani nuk kemi parë qëndrimet. Plas të qëndrimet edhe para këtyre zgjedhjeve, nuk kanë ndryshuar qëndrimet se s'kan pas ndaj realisht për zgjedhjet dhjetorit, nuk kanë pas në arsye me ndryshuar qëndrimet sepse ka qenë njëjti kurs. Ne kemi thonë edhe bashkërisht këtu që këto zgjedhje më shumë do të jenë rivotim sesa që do të jenë një votim real, sepse u di që nuk mundesh brenda 3 muajve me bëu një ndryshim që me mujt me përmbys rezultatin. Por qëndrimet e zotit Haziri ishin interesante dhe besoj që do duhej që të prodhojnë ai efekt, por unë personalisht nuk pres. Profesor Spaju, duket skeptike situata e tanishme, apo e shohim një skenar sërish zgjedhor, sepse ka zhvillime shumë të LDK, ka po themi 2 tabore të krijuara aty, po themi nëse marrim disa figura që thuhet që janë rreth përparimit